di Bayaziti. Gjykata themelore në Prishtinë ka caktuar masën e paraburgimit prej 30 ditësh ndaj 3 të dyshuarve për përleshjen dhe vrasjen e së premtes mbrëma në lokalin Bon Vivant në kryeqytet. Nga kjo gjykatë kanë thënë se ata dyshohës i kanë kryer vepra të ndryshme penale. Andi Bayaziti ngarkohet me veprën penale të vrasjes së rënd, armbajtje pa leje, përdorimi armës apo mjeti të rrezikshëm, si dhe shkaktimi rrezikut të përgjithshëm. Kurse Gëzim Zakuti dhe Hysni Geca i ngarkohet me veprat penale të pjesëmarrjes në raje dhe armbajtje pa leje. Ndryshe, disa prej të dyshuarve vazhdojnë të qëndrojnë në qendrën klinike universitare të Kosovës, ku po marrin trajtim pas lëndimeve dhe plagëve nga incidenti i së premtes. Të dielën në mbrëmje para klinikës së ortopedisë janë dëgjuar të shtëna. Ndonë se policia Kosovës nuk ka dhënë përgjigje, nga kjo klinikë kanë thënë se para objektit të saj janë shtuar forcat policore. Drejtori i kësaj klinike Gania Shanica ka thënë se nga ekipi kujdestar është njoftuar se janë dëgjuar të shtëna. Nga ekipa kujdestare jam informuar më ngjes se ka pasur shtim të masave të sigurisë nga policia dhe në brenda klinikës nuk ka pasur ndonjë problem, ju po nga policia, ju zyrtarë më njoftojnë se dikon ka pasur kanë dëgjuar të shtëna jashtë klinikës. Ju po brenda klinikës nuk ka pasur ndonjë problem. A i ka shtuar se gjendja e pacienteve është stabile, derisa ka thënë se në këtë klinik po trajtohet edhe i dyshuari Andi Bayaziti. Gjendja tyre për gjithshme është e mirë, kurse në mbetje për momentin janë dy pacienta, njëri me frakturë të hapur të regionit të bryllit, e shkaktuar me armë të zjarrit, dhe tjetëri me plagë të shpuse, që mendojmë edhe këto ta lirojmë në shtëpi. Nga përleshja armatosur në lokalin Bon Vivant të premtën ka humbur jetën një 39-vjeçar dhe dhjetëra të tjerë janë plagosur e lënduar.